Kemi një rrugë jo fort të shkurtër deri në destinacion. Arrim në njërin nga rançet më interesante. Por, çka e bën këtë vend shumë të veçantë? Ju sheriff in town, edhe njerë, mbi një kali, edhe njerë, në një ranç i cili është gogja interesante dhe gogja i madhë, por ajo që e bën me karakteristike janë këta lloj të kuajve. Janë të gjithë arabë dhe si të tilë sigurisht që tërheqin shumë vizitorë. Po për me pose, kush është ai personi që e ka hopë këtë ranç dhe sa është vështirë mu morë me një krijesë të tilë shumë inteligjente, e kuptojnë për me stories. Hajde! Me 10 kuaj të ndryshëm, nga ngjyra, por jo dhe nga raca. Po, ne jemi të vizitu për një grup të kuajve këto, që gjindën shumica e tyve, janë race pastër arabe, të cilët i kom importu të gjithë, po të ishte gati të gjithë për Belgjikës, këtë vetë një janarë. Për momentin jemi të Parisi, kjo është importu me prej Belgjikës, i ka të 4 vjetë, është në dërlinijat më të shquara për shohë, Von Pedigreja sojna është linija me forta në botë që egziston. Po jo në prej një babi që ka qenë world champion i shumë fesht, edhe është linija me shtrejta edhe me mira që egziston prej kuaj dhe arabë. Pjesa me ma dhe përthuj se dikona për 15 kuaj jo në arabë, jashta një 2-3 kuaj që i kumë gje këtë në Kosovë, më kam përqy kështë të tjeshtë, më kam do këshëm tjeshëm, edhe i kumë marë, po këta gjithë jënë të importumë prej Evrope, prej Belgjikës, Gjermonisë, edhe jënë i ratës me linija ndryshme, shambull, kom edhe atje në fund majmala është linije ruse, kom linije egyptiane, dhe banë arape po linije egyptiane, kurse edhe shpanjole, gjitha përpëthoj se jënë krejtë kuajara. Gjdo port ka numrin dhe emrin e pronarit të stalës, por ka dhe diqka shtes. Kjo ka emrin Merjem. Ka kjo emra, kjo pak zutin e këtë asë? Jo, kjo ka ardhë kështu. Ka qenë kështu për fillimit e kam bagzuar në Gjermoni edhe kështu ka ardhë. Kjo tabelja është e pedigres edhe që ku jënë të regjistrum, të ma honën prind dhe prej ardhe atyve, linije atyve, prej nga jam. Në nësi cilikali që është original arab, jënë të ardhën, jënë të regjistrum, e kanë kitë pedigre dhe kanë dhanat e tyve prej gavine ose e konë është baba, nana, e kësis loje. Se cili me karakteristikat të veta, por është njëri që shquhet si alfa i të gjithë rançit. Ky është më special, është Elizari 3-vjeçar. Elizari ka lindë në Amerikë. Një vjetë kër i ka pas, ka zonë venin e paru, ka në qenë shampion një pjesë të Amerikës. Është edhe e foto aty, ku të regonë që ka zonë venin e paru. është i ushitë në Belgjikë. Dhe unë e këmë pasë fatin edhe e këmë blie e këmë përru në Kosovë. Po këto e kina ba është ma shumë për shovë, si do mos të kamë të është për shovë, për e ka atë elegantën e vetë, kështu këto e këmë përësit për më dohë pak ma mirë, po kur dalin kalirema diska këto dhe ja hjekëm. Po, kjo është në mbreti i rançit, kësi kuaj jënë shumë të rallë, që është regova ma heret, është i lindën në Amerikë, me një vjetëve që ka qenë shampion në pjesën Amerikës, edhe fatmirësisht është gjindë të Kosovë, është një shampion i një linjës shumë të fortë,
kështu që të unë është mbratë. Për pos kuajve, vizitorët mund të shohin edhe kafsh e shpes tjera, po ashtu edhe kamenicën që shihet si në pëllëm të dorës. Ndërkohë që ushqimi bëhet gati për të servuar.